ndodh sepse gjithë ky evazion fiskal, në një moment që sot ne bëjmë denoncimin, kompania nuk gjendet. Dhe ajo çfarë është e rëndësishme, i njëjta gjë ndodh me të gjitha kompanitë e evazionit fiskal, të cilat edhe nga raporti i fundit i Departamentit Shtetit, edhe nga raporti i CIA-s, mbi 55% e ekonomisë shqiptare është informale. Pra çdo thot, do të thotë që ne faturojmë fatura fiktive dhe falso. Në një kënd vështrim njerëzit mund të thonë, po më le të punojnë njerëzit, le të bëjnë biznes. Sepse shumë njerëz mund të thonë që, ok, ne do ta deklarojmë pagën e ulët, se s'kemi pse të paguim taksa shumë të larta se nuk na del. Tu nuk qëndron problemi tek biznesi i thjesht, i cili po themi po shmang, po rrit shpenzimet në një mënyrë, po themi për të ulur tatim fitimin. Çështja këtyre kompanive shërben si një lavatriçe për pastrimin e parave. Pjesa më e madhe e evazionit fiskal është kryer nga kompanitë të cilat kanë marrë koncesionet e rrugëve, inxhinieratorë dhe ata që bëjnë ndërtimet e pallateve të mëdha. Pra çdo të thotë? Do të thotë që në këtë kënd vështrim, 1 kilometër që kushton 20 milionë euro, nuk ka vend botës që të ta pranojë me fatura. Atëherë si duhet të justifikohet? Duhet të justifikohet duke bërë fatura fiktive në mënyrë të tillë për të rritur në mënyrë fiktive kostot dhe sigurisht për të rimbursuar dhe të vëshën. A ka ndodhur kjo çështje në procesin e rindërtimit? Sigurisht që ka ndodhur. Ka edhe përsëri shumë kompani të cilat kanë bërë blerje në këto kompani fiktive për të justifikuar kostot e rindërtimit, të cilat kanë ardhur si rezultat i përfitimit i pagesave përpara tendereve apo gjëra të tjera apo edhe po themi përfitimin e tenderave të tjera që kanë të bëjnë. A kanë kompani të rrugëve? Po patjetër që kanë dhe kompani të rrugëve. Të njëjtë. Po shkojmë në rastin e dytë. Janë tre kompani përsëri të lidhura bashk, të drejtuar nga familja e vëllezërve Sheshi. Përsëri dhe këtu kemi tre kompani evazion fiskal total të vlerës që kanë rreth 11 milion dollar. Pra kanë bler fruta, kanë bler ujë, kanë bler çokoladë dhe kanë shitur beton, asfalt, materiale ndërtimi. Të gjitha këto kompani ne i kemi hetuar për shkak të na kanë dalë të lidhura me inxhinieratorët. Dhe në përmjet hetimit që kemi bërë mbas inxhinieratorëve, kemi arritur dhe kemi arritur në rezultatin që janë të përfshira dhe shumë kompani të cilat kanë fituar koncesione. Përsëri kemi tre kompani të lidhura bashkë të drejtuara nga familja Përlala, që është AMCO & Co, PMA Company dhe Glevan. Në total është 42 milion dollar. Besoj se mbani mend është vetëm inxhinieratori i Tiranës i ka dhënë rreth 9 milion dollar kësaj kompanie, ajo që tham pak më përpara, ku rezulton që kompania AMCO & Co i ka bërë shitje po përsëri burrit të saj, një kompanie fiktive, 6 milion dollar. Dhe personi Glevan është një nga punonjësit e kompanisë AMCO & Co, por në fakt, për hir të vërtetës, me letra është, është kamarier që punon në një lokal diku afër spitalit Amerikan Treshit. Ky Glevan, Gledis Vangjeli. Dhe përsëri e njëjta gjë, që edhe kjo është shumë interesante, janë tre kompani të lidhura bashkë të drejtuar nga Regan Merdani, i cili aktualisht është në vuajtje dënimi ose shëndetim është i ndaluar. Dhe sot të treja kompanitë vazhdojnë dhe faturojnë fatura, shitje dhe blerje, edhe pse pronari kompanive nuk është dhe faktikisht nuk kanë më shumë se një apo dy veta të punësuar në kompanitë e tyre. Pra për të konkluduar, në fund të ditës, ajo që ka unë dua të theksoj dhe që të bën gjithmonë përshtypje, ky është një grup i strukturuar kriminal, sepse dua të jem përsëri pozitive dhe mendoj që këto kompani të cilat 24 kompani janë njerëz që faktikisht faturat prej miliona eurosh, pra këto 189 milion dollar nuk janë lëvizur, pra nuk kanë kaluar nga kompanitë e inxhinieratorit apo të koncesioneve apo të ndërtimit, nuk kanë kaluar në llogaritë bankare të këtyre personave. Këto para kanë ndetur në bankë dhe janë larguar më pas në drejtime të paditura në offshore apo janë hedhur në mënyra të tjera, po themi lëvizje kesh, për blerje votash, që pjesa më e madhe e
e evazionit fiskal të inqeneratorit të Tiranës ka shërbyer për blerjen e votave të 25 prillit. Dhe ajo çka duhet të theksoj është që e gjithë sistemi ka funksionuar me një mbikëqyrje perfekte nga kryeministri. Në pamje të jashtme duket shumë pa, shumë ndershmës, mjafton të shikosh faturat, por nëse do të kishim një hetim tatimor i cili do të hetonte gjendje në magazin me shitjet, do të shikonte që frutat egzotike ishin përkthyer në beton dhe në asfalt. Ajo që unë dua të theksoj dhe për cilën do të informoj prokurorinë e posaçme, të gjithë materialin ne ja kemi bërë të gatshëm prokurorisë. Prokuroria tashmë, pra siç thash pak më përpara, kjo është vetëm kjo është libri i shitjeve dhe kjo është libri blerjeve, që secila nga këto blerjet kanë rreth 518 fatura, shitjet janë gati 718 fatura, të cilat janë të hedhura një mbi një të tëra në këtë material që për njërën kompani po themi, kjo bëhet fjalë vetëm për 18 milion dollar, ndërkohë që kompania është gati 42 milion. Për të tëra këto 24 kompani, ne do të informojmë prokurorinë e posaçme me gjithë dhënat, me gjitha materialet, në mënyrë të tillë që ata nuk kanë nevojë të bëjnë asgjë tjetër, vetëm të verifikojnë. Pra, të verifikojnë faturat, të verifikojnë individët, të verifikojnë edhe pensionistët 94 dhe 95 vjeçarët, të cilët kishin bler prej 30 milion dollarësh biznese, gjë që e cila për në një farë mënyre, ajo që të dua të theksoj, ky evazion fiskal prej 189 milion dollarësh janë para të cilat kanë dalë nga buxheti i shtetit, sepse pjesa më e madhe e tyre janë para që vinë nga kompanitë që kanë marrë para nga buxheti i shtetit nëpërmjet prokurimeve publike dhe nëpërmjet koncesioneve. Normalisht të gjithë do të ngrem pyetjen dhe ajo që unë kam ngritur gjithmonë edhe skepticizmin tim për komisionin hetimor të parlamentit, ku ju e mbani mend kryeministrin se si shkumzonte që ne nuk kemi investuar, por ne kemi marrë shërbimin nga kompanitë inqeneratore. Kjo është e vërtet që ai ka marrë shërbimin nga kompanitë inqeneratore, ku ne paguajmë 29 euro për ton mbetjesh, por në fakt investimi kompania që ka marrë përsi për investimin që të bënte rreth 128 milion euro, ju e pat vetë që në videon që unë ju të regova, pak më përpara, kjo të më thoj ku është investimi. Në Ministrinë e Financave ekziston drejtoria e koncesioneve, e cila kontrolon financat e çdo investimi koncesionar ose të çdo koncesioni si përpara, dhënies koncesionit, por dhe më pas. Ndërkohë që qeveria shqiptare prej 2017-sh paguan me ndim buxhetore dhe Bashkia e Tiranës një koncesion i cili është lidhur në mënyrë të paligjshme përsëri me një angazhim 30 vjeçar financiar të Bashkisë Tiranës për qytetarët e Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë tashmë, sepse pjesën më të madhe të investimit të pagesave të shërbimeve e paguan buxheti i shtetit, ka për detyrë që kjo drejtori të investojë se ku janë 128 milion euro. Nëse dikush tregon se ku është investimi këtu, unë jam shumë dakord. Ky është, po themi, unë kam parë edhe këtu po të shikoni me dron, janë edhe makinat të cilat peshohen. Këto janë gjithë dherat këtu. Kjo është pjesa e dherave që kanë hedhur firmat e ndërtimit, se kjo është një histori tjetër më vete. Kjo është një gjë që do të zbardhi sot të spaku mund të ketë në mënyrë tjetër për ta hetuar çështjen e dherave dhe heton me teknologji të shpejt, duke ju dini shumë mirë që janë smart dronët, të cilët masin pjesën voluminoze të dherave dhe ajo konvertohet me gropat e hapura të firmave të ndërtimit, të cilën pjesën më të madhe të firmave të ndërtimit, pallateve që bëjnë, që janë kthyer në lavatriçet pastrimit të parave, e kanë konvertuar dheun në apartamente në clearing me kompanitë inqeneratore. Pra, në qoftë një biznes i ndershëm i cili nuk pranon të fusin nën kontraktor kompani të cilat kanë vlera monetare kesh që vinë nga droga, nga evazioni fiskal, atëherë ato janë të detyruar që të shkojnë ta derdhin dheun me para duke u peshuar makinat e tyre në inqenerator. Ndërkohë që kompanitë e tjera që pranojnë të bashkëpunojnë për ta kthyer ndërtimin e tyre këto kulla të mëdha në pastrim parash, atëherë ato konvertimi bëhet në clearing, pra derdhen dherat në fushat e inqeneratorëve, pra në vaskat e inqeneratorëve dhe ndërkohë jepen apartamente me clearing. Dhe tjetra, sigurisht që dua ta
rikthej përsëri vëmendje. Ju Kjo është shikoni këtë serën këtu. Ah, falë një sekond. Nuk e di me iku. Kjo është përsëri prap, ja ku i keni, këtu ka kontenjer, këtu janë një kapanon, dhe janë vetëm këto vaskat e betoni që janë bërë me frut egzotik, me vaj, me sheqer dhe me oriz. Shikojni këtu. Përsëri kjo është pronë e inceneratorit. Kjo është një serë e cila është bërë me parat e Bashkimit Evropian. Është një serë domatesh, për të cilën, dhe sot e kësaj dite ne nuk kemi asnjë inaugurim nga zonja Frida Krisa, e cila është një nga serat më të shtrenjta që është ndërtuar në Shqipëri, duke qenë që kjo kompani ka marrë para pafundësisht, po themi, nga buxheti i shtetit nëpërmjet shërbimeve. Kjo është edhe sera për të cilën përsëri kam kërkuar atëherë që isha skeptike komisionit hetimor, edhe në parlament e kam ngritur disa herë, se si e ka përfituar kompania inceneratorëve projektin në AZBR për të marrë qindra mijëra euro për një investim të tillë, kur ndërkohë ju e dini shumë mirë që fermerët shqiptar, qoftë edhe për të blerë një zetor, duhet ta kenë në qese të pa gërvishtur, të pa përdorur në mënyrë të tillë që t'ju investohet 70%, po themi që t'ju sponsorizohet apo t'ju subvencionohet nga AZBR-ja. Ndërkohë që ky projekt është projekt i financuar përsëri nga projektet e IPARD-it, të cilat vijnë nga paratë e taksa paguesit europian, por sigurisht nga taksa paguesit shqiptar. Ajo që dua të përsëris përsëri është që nëpërmjet skemës së inceneratorëve, që thash është një nga skemat kryesore, ne kemi arritur të evidentojmë tashmë skemën financiare të kapjes së pushtetit, të kapjes së politikës, të kapjes medjave. Sot ne jemi koshient dhe dim shumë mirë që mediat shqiptare janë të intimiduara her pas here nga pagesa financiare që vinë për shkak të këtyre kompanive inceneratorëve, dhe jo vetëm kaq, por investimi është i jashtëzakonshëm financiar, me gazetarë të cilët në një mënyrë pagohen, po themi, me dimesa të tjera, apo marje me qera televizionesh, sepse shumë e vështirë sot në kushtet në cilët po kalon ekonomia shqiptare dhe në kushtet të një informaliteti dhe të një ekonomie e cila çdo ditë dhe më shumë kriminalizohet, mediat e kanë shumë të vështirë për të mbijetuar. Dhe ajo çka të bën përshtypje është që prezenca e kompanive të inceneratorëve, por dhe të kompanive të koncesionarëve, të cilat janë të përfshira totalisht në këtë skem të pastrimit parave dhe kthimin e këtyre parave në shërbim të qeverisë dhe klientëve të saj, ka krijuar kapjen e ekonomisë shqiptare, që nëpërmjet kapjes ekonomisë kapet politika, kapet sistemi drejtësisë, kapet arsimi, kapet shëndetësia. Dua të theksoj që sot një nga problemet më të mëdha që kemi në kriminalizimin e ekonomisë shqiptare, ne kemi grupin e evazionit fiskal, mund ta quajmë, që është një skem perfekte e pastrimit parave dhe e rifutjes së këtyre parave të pista në ekonominë shqiptare, të cilat kontrollohen 100% nga kryeministri dhe njerëzit e tij, dhe grupin e bizneseve të ndershme, të cilat duke mos pasur mundësinë për t'u përgjigjur kësaj gjëje, atëherë ato detyrohen largohen nga Shqipëria me bizneset e tyre. Ju e dini shumë mirë që ka me qindra biznese nga Shqipëria që janë larguar drejt Maqedonisë për shkak edhe të lehtësirave fiskale, por edhe për shkak të sjelljes, po themi, ku sistemi taksidarët në Shqipëri tashmë nuk merren me këto faturat fiktive që marrin frutat egzotike dhe i kthejnë në beton, por merren me hallexhiun e shkret që ka një kiosk, një biznes të vogël që e gjymon ku e more, ku e bleve, ku se shite. Për ne formalizimi ekonomisë krijon konkurrencë të drejtë, sepse po të shikoni edhe ushqimet në të cilat janë bler nga këto kompani fiktive, faturat janë grosistët më të mëdhenjë, ata që sjellin ushqimet në Shqipëri dhe që nëpërmjet atyre kontrollohet gjithë tregu, të cilën është një debat tjetër që ne mund ta bëjmë përsëri më vonë për çështjen e heqjes së TVSH-s, që rekomandohet heqja TVSH-s ushqimeve të sportës, që përsëri kjo
nuk bën asgjë tjetër, nuk ndryshon asgjë në xhepat e qytetarëve shqiptar, përkundrazi, pasuron më shumë grosistët dhe oligarkët e ushqimeve në mënyrë të tillë, ashtu siç ndodhi me inputet bujqësore, ku u tha që u hoq TVSH-ja, por ureja siç ishte 600 lek me TVSH, përsëri sot fermerët e marrin 600 lek edhe pa TVSH. Ndërkohë që përqindja shton në xhepat e grosistëve po quajmë apo edhe e oligarkëve të lidhur. Pra një ekonomi e dekriminalizuar faktikisht rrit dhe konkurencën, rrit edhe lëshmërinë, ul çmimet dhe rrit cilësinë për qytetarët shqiptar. Unë falenderoj për vëmendjen dhe jam e gatshme për pyetjet tuaja.